Princesha flutur. Një herë një kohë, jetonte një princeshe bukur, me lëkurën të pastër si shpirti i saj dhe me sy të mahnitshëm në të cilët mund të humbisje. Ajo ishte e famshme në të gjitha mbretëritë përreth, jo vetëm për bukurinë e saj, por edhe për zgjuarsinë. Shumë princa pretendonin të ishin burrat e saj, por asnjëri nuk e bindi atë. Një burrë që kishte magjinë për të tharë oqeanet, ra thellësisht në dashuri me të. Magjistari shkoi në kështjell që t'i kërkonte asaj të martoheshin. Princeshe për rallave, kam ardhur për të kërkuar dorën tënde për martesë. Por princesha refuzoi. Ju nuk jeni për mua. Ky refuzim e zemëroi shumë magjistarin. Ai e donte shumë atë dhe nuk mund ta pranonte zgjedhjen e saj. Prandaj, ai e ktheu atë në një flutur. Ata u zhdukën në ajër dhe askush nuk e kuptoi se çfarë ndodhi. Ai i premtoi asaj që do ta kthente përsëri në njeri nëse do të martohej me të. Por përsëri Skyla refuzoi. Princeshe e bukur, pse vazhdon të më refuzosh? Sepse nuk je për mua. Nuk ja vlej, por ti je vetëm një flutur. Më dashuro, dhe unë do të kthej ty sërish në njeri. Kur? Por një nat, ajo provoi të arratisej. Dhe ja doli. Çfarë duhet, princesh, që ti të pranosh dashurin? Pas ka ikur! Sa i lodhshëm fluturimi. Ik! Ik andej! Oh! Për një moment, princesha e harroi që ishte një flutur. Por princesha e fort fshiu lotët dhe vazhdoi rrugën. Oh, mos! Qfarë është kjo? E kush na qen ka ky vizitor i ri? Unë jam princesha. Por sa flutur e bukur që qen ke? Pse po pikturoni portretin tim? Por piktori nuk i dëgjonte fjalët e saj. Zëri i Skylës ishte kaq i lehtë sa askush nuk mund ta dëgjonte. Janë duke të pëlqyer këto portrete që kam realizuar unë? Ajo është princesha dhe është gruaja më e bukur në botë. Fytyra e saj më bën të nderoj, prandaj e pikturoj. Por unë jam princesha. Po çfarë po bën? Më lësho. Mos u shqetëso. Do të qëndrosh në këtë vend, mike ime e re. Piktori e kapi Skylën, pa e ditur që ajo ishte princesha që ai adhuronte. 2 ditë më vonë, kur krahu i saj u shërua, piktori e lëshoi atë në natyrë. Princesha fluturoi e fluturoi, pa e ditur se ku po shkonte. Oh, Zot, po tani ku të shkoj? Ajo gjeti një ujvar. Asaj u kujtua ujvara në të cilën shkonte kur hëna ishte e plot. Dhe këndonte sa i donte zemra. Ajo filloi të qante dhe të këndonte një këngë të trishtuar. Ajo nuk e dinte se ujvara ishte shtëpia e një perëndeshe. Ti pas ke një zë shumë të bukur, flutur e vogël. Nuk jam flutur, jam princesh. Unë ti dëgjova zukatjet që nga shtëpia ime ujore. Zukatur? Po unë po këndoja. Princesha ende nuk po e kuptonte, se bota nuk e dëgjonte zërin e saj të lehtë. Njerëzit nuk e dëgjojnë zërin tënd, por unë mund të të kthej ty fuqinë e zërit. Zëri i vërtet i princeshës më në fund u dëgjua. Princesha flutur këndoi me gjithë zemër. Kjo e preku kaq shumë perëndeshën
sa që ajo i tha Skylës se do t'i plotësonte edhe një dëshirë tjetër. Oh, faleminderit zan e ujit. Ajo i tregoi perëndeshës historinë e saj dhe i tha se donte të kthehej përsëri në një njeri. Nuk mund ta bëj një gjë të tillë, sepse magjia është shumë e fuqishme, por përkohësisht po. E ç'do të thot përkohësisht? Që mund të jap formë njeriu, por vetëm për 2 minuta. Oh, faleminderit, faleminderit. E vetëmja mënyrë për ta hequr atë magji është të vrasësh personin që ta ka bërë. Këtë ma bëri një magjistar shumë i keq. Vetëm po zhduke atë magjistar mund të kthehesh përsëri në njeri. Ajo i tha princeshës se ato 2 minuta do të ndodhnin kur asaj do t'i duheshin më shumë. Dhe nëse kalojnë 2 minutat, do të mbetesh përgjithmonë një flutur, prandaj duhet ta mundësh magjistarin. Po, zan, unë di se çfarë duhet të bëj. Ah, shoqja ime e vogël flutur sapo u kthye. Duhet të më ndihmosh, të lutem më ndihmo. Dhe mund të flasësh? Po çfarë ndihme kërkon tani? Unë jam princesh Skyla. Më duhet ndihma jote të rikthehem njeri. Unë nuk po e kuptoj. Po si mund të jesh ti një princesh? Ajo është objekti dashurisë ime prej vitesh tashmë. Ti je vetëm një flutur. Një magjistar i keq u dashurua me mua, më ktheu në një flutur dhe më kapi. Duke ikur shqiponjës së magjistarit, nuk e di asun se si përfundova këtu. Piktori ishte në mëdyshje. Kjo flutur që po fliste, thua të ishte vërtet princesh Skyla? Dua të më vërtetosh që ti je princesha. S'më beson? Atëherë, u dashka që unë t'i zëbes çdo fluture që flet dhe që futet në shtëpinë time? Ai kishte të drejtë. Mirë. Më pyet për diçka që vetëm një princesh mund t'a di. Atëherë çfarë ju ka dhuruar babai kur ju mbushët 6 vjeç? Është e lehtë. Një kal poni që unë e kaloroj edhe sot. E kaloroja kur isha njeri. E saktë. O, Zot, po ti qenë ke vërtet princesha, dhe unë jam shumë inderuar që më keni ardhur në shtëpi. Po, inderuar, por duhet të nëzitojmë, magjistari. Sigurisht, princesha ime. Po, çfarë po bën akoma? Duhet të ikim me njëherë. A mos duhet të përballem me magjistarin me Eduard Bosch, princesha ime? Unë kam armë këtu dhe parzmore, ndiku këtu. Ai nuk ishte luftëtari më i frikshëm, por kur rrinte pranë princeshës, gati për të dhënë jetën për të, ai ishte i papërmbajtshëm. Sa kohë ke që më pikturon? Që nga dita kur ju keni lindur, më jeni dukur mjaft tërheqëse. Nuk më mori mendja që do të bëheshit kaq e bukur. Princesha e kuptoi që ky piktor ishte njeriu që ajo kishte kërkuar gjithë jetën e saj. A do të nisemi tani, princesha ime? Po shpejt, duhet të nxitojmë te kështjella e magjistarit. Unë do të të çoj atje. Ata shkuan te kështjella e zymt dhe errët e magjistarit. Dhoma e tij është këtu poshtë. Po të jetë në gjumë, ne do ta vrasim para se ai të zgjohet. Le të shpresojmë. Unë nuk është se jam ndonjë ushtar i Zotit. Kush është atje? O, Zot, kush guxon të hyjë në shtëpinë time? Jam princesh Skyla dhe luftëtari im Trim. Ky budallaj këtu na qen ka kundështari im? O, mos, princesha ime! Ti u bërë njëri për të më shpëtuar mua. Ti je kalorësi im, princi im i vërtet. Kur e pa princeshën në prag të vdekjes, magjistari ndryshoi mendim. Edhe sikur ajo të mos më doi mua, unë e dua aq shumë sa që nuk mund ta lë të vdes. Ai iku, dhe unë jam njëri për gjithmonë.
Të kthehemi në shtëpi, princesha ime. Ata morën një kal nga stalla e magjistarit dhe u nisën për të kthyer në shtëpi, për të filluar jetën e tyre së bashku. Të lumtur për gjithmonë.